Ministri i Brendshëm Tauland Balla u prit në Berlin nga Ministrja e Brendshme Federale e Gjermanisë Nancy Faeser. Dy homologët e vun theksin tek bashkëpunimi mes policive të dy shteteve duke përfshirë operacionet e përbashkëta, por edhe në kuadër të operacioneve me Interpol apo Europol në luftën kundër krimit të organizuar dhe krimeve kibernetike si dhe migracionit të paligjshëm. Dua të konfirmoj pjesëmarrjen time në samitin që do zhvillohet gjatë muajit shtator mes ministrave të brendshëm, sepse ne vlerësojmë shumë rolin e udhëheqës të Gjermanisë në këtë proces, shtuar edhe faktin që jemi në 10 vjetorin e procesit të Berlinit. Për gëzimet e qeverisë federale, por dhe Gjermanisë për organizimin perfekt deri tani të kampionatit evropian. Duke komentuar praninë e kombëtarëve shqiptarë të futbollit në kampionatin evropian, gjatë takimit u vlerësua edhe sjellja e tifozërisë shqiptare në Gjermani. Pjesëmarrja e policisë shqiptare krah kolegëve gjerman në garantimin e sigurisë gjatë evropianit ishte gjithashtu pjesë e bisedes mes dy ministrave të brendshëm.